Shqipëria është përmirësuar me një vend në indeksin e perceptimit korrupsionit për vitin 2023 krahasuar me 2022-shin. Vendi ynë regjistron 37 pikë dhe renditet në vendin e 98 mes 180 kombeve të marra në analizë nga Transparency International. Në raport thuhet se Shqipëria po përmirëson të dhënat e saj me hetimin dhe ndjekjen penale ndaj korrupsionit të nivelit lartë, por përparimi më i madh varet nga forcimi i legjislacionit të drejtësisë penale. Vendimi për krijimin e një ministrie të re të ngarkuar me aktivitet kundër korrupsionit duhet shoqërohet me pritshmëritë për mekanizma efektive të integritetit. Megjithatë, kjo nuk mund të arrihet nëse parlamenti nuk ka autonomi më të fortë, ndërsa organizatat e shoqërisë civile dhe mediat të mund të kryejnë rolin e tyre mbikëqyrës pa u penguar nga autoritetet, thuhet në raportin e Transparency International për Shqipërinë. Mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, Shqipëria renditet më mirë me 1 dhe 2 pikë respektivisht se Serbia, që ka 36 pikë dhe Bosnjë-Hercegovina me 35 pikë. Por radhitet më poshtë se Kosova që ka 41 pikë, Maqedonia e Veriut me 42 pikë dhe Malizi me 46 pikë. Është pikërisht Malizi që mban vendin e parë në Ballkanin Perëndimor duke grumbulluar 46 pikë dhe renditet në vendin e 63 në botë. Sipas organizatës, gjatë vitit 2023, shumica e vendeve kanë bërë pak ose as pak përparim në luftën kundër korrupsionit në sektorin publik. Transparency International thotë se bota po përjeton një rënje në funksionimin e sistemeve të drejtësisë dhe vendet që kanë sisteme të dobta drejtësie kanë nivele të larta korrupcioni. Rajoni Europës Lindore dhe Azisë Qendrore ku bën pjesë Shqipëria ka rezultate shqetësuese me një mesatare prej 35 pikësh nga maksimumi prej 100 pikësh, rezultati i dytë më i dobët sipas rajoneve pas Afrikës Nën-Sahariane. Danimarka kryeson indeksin për nivelin më të ulët të korrupsionit për të gjashtin vit radhazi me 90 pikë, pasuar nga Finlanda dhe Zelanda e Re me 87 dhe 85 pikë respektivisht. Somalia me 11 pikë, Venezuela, Siria, Sudani i Jugut me 13 pikë dhe Jemeni me 16 pikë mbajnë vendet e fundit në renditjen e këtij indeksi.